të dashur, jemi rikthyer sërish në studio pikërisht në On Night. Kemi ndërprerë kështu Zamfina Ismailin me këngën e saj Ti pa mu nuk mundesh. Të nderuar televizikues, mirëpresim me shumë kënaqësi, me shumë vëllnet telefonata tuaja në numrin e telefonit të cilin e kemi të shënuar në ekran 0447867776. Në këtë moment dua të lexoj një mesazh tjetër i cili na ka mbërritur në numrin e telefonit 044241858. Tut mi mbroma, jam Menis Gashi nga Prizreni, ju përshëndes, ju përgëzoj për emisionin. Shumë faleminderit Enis. Miq të dashur, më prisim telefonata tuaja, ishte vetëm një telefonuas. Zarfet po presin, kanë mbetur edhe 19 zarfe duke përjashtuar kështu zarfin me numër 2. Pra keni zarfet nga numri 1 deri tek numri 20, përjashtojmë këtu numrin 2. Alo, më mbroma. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma dhe përshëndetje, kush më thot mirëmbrëma? Emisioni On Night. Edhe njëherë emrin të lutem? Si? Nuk të dëgjoj. Okej, okay, në rregull. Telefonuesi të cilit nuk jam marr vesh emrin, cili numër dëshiron nga 1 deri tek 20, përjashton numrin 2. Ja ku i kam zarfet në duar. Numrin 5. Si? 5. Numrin 5. Po. 5 apo 8? Po. Do më thuash edhe një herë, lutem, cili numër dë... Numrin 5. Numrin 5. Po. Shikon këtu, numri 5. E hapim, që të jemi transparent me ju. Ma vjen shumë keq i dashur telefonues, por nuk e keni qelluar tikun. Unë të falenderoj shumë për telefonatën dhe të mirëpres të bëhesh prezent në emisionet e ardhshme të On Night-it. Atëherë ndjekim disa çaste muzikore miq të dashur dhe dua telefonata nga ju. Na kam mbritur një mesazh tjetër, thotë mirëmbrëma e dona, emisioni është shumë i mirë. A bën një këngë nga MC Chompa, Tru Tung Graniti. Na kam mbritur një telefonat tjetër. Alo? Alo. Mirëmbrëma dhe përshëndetje. Kush më thot mirëmbrëma? Beni nga Krusha e Madhe. Beni nga Krusha e Madhe. Përshëndetje Beni dhe përshëndetje gjithë Krushës së Madhe. Beni, si po kalon me ne sonte? Si po kaloni me emisionin On Night sonte? Ju pëlqen? Më vjen shumë mirë. Bini, do zgjedhësh një numër nga 1 deri tek 20 duke përjashtuar numrin 2 edhe numrin 5. Numrin 7. Atëherë një sekond sa të gjej zarfin me numrin 7. Shikon zarfin. Jemi në rregull, hapim zarfin. Ma vjen shumë keq. Por gjithsesi, siç tha telefonuesi i parë, unë të po, me rëndësi pjesëmarrja, faleminderit më gjatë. Unë të përshëndes dhe uroj të kalosh mirë gjithë mirat. Të nderuar teleshikues, na ka mbritur telefonata tjetër. Emër presim, alo? Mirëmbrëma dhe përshëndetje. Nga kush i kemi këto përshëndetje? Nga Juli. Nga Juli. Juli, si po kalon me ne sonte? Juli. Në rregull. Si po kalon me ne sonte? Pa, shumë mirë. Do të jemi me këto përshëndetje edhe në gjatë. Shumë faleminderit edhe në gjatit përshëndet. Atëherë, cili numër dëshiron të zgjedhësh? Mos haro se janë skualifikuar 3 numra. Atë, ju jam. Edhe një herë lutem. Janë... është të skualifikuar numri 2, 5 edhe 7. Atë 13. 18, ë? 13. Të shikojmë, inshallah të sjell fat numri 13. Hapim zarfin që të jemi sa më transparent me ju, më vjen shumë keq. Shpresoj të kesh fat herave të tjera. Unë të përshëndes, unë edhe në gjatë të përshëndesim dhe të falem. Nuk kam qartë të flasë më të uese. Cilin zarf dëshiron? Cilin numër? Alo? Si? 20. 20? Po. Ky është zarfi që zgjodhe? Po. Okej, okay, e hapim. Abracadabra. Ma vjen keq. Por gjithsesi unë të falenderoj për telefonatën. Të uroj gjithë mirat, miru pafshim dhe miru dëgjofshim. Mirë prisim me shumë kënaqësi telefonatën tjetër. Alo? Alo? Mirëmbrëma dhe përshëndetje. Alo?
Alo. Mirëmbrëma dhe përshëndetje dashur teleshikues. Mirëmbrëma. Mirë se erdhën në emisionin e parë të On Night. Jeso. Kush na telefonon? Leonida nga Gjakova. Përshëndetje Leonida dhe përshëndetje gjithë Gjakovës. Po. Do më thuar se cilin numër dëshiron? Pa numrin 15. Numri 15. Shikojmë. Numri 15. Shikon? Po. Jam e saktë? Oh, më vjen keq. Okay. Të falenderoj për telefonatën dhe të uroj gjithë të mirat. Më prisim telefonatën tjetër. E hap unë, e hap ti. Alo? Alo. Mirëmbrëma dhe përshëndetje. Mirëmbrëma, përshëndetje. Kush më thot mirëmbrëma dhe kush më jep përshëndetje? Lindita nga Prizreni. Lindita nga Prizreni. Lindita, si po duket emisioni On Night, emisioni me ri i cili transmetohet në TV Prizren? Duket më super shumë. Shumë faleminderit. Atëherë, cilin numër dëshiron? Numrin. Si? Një numër. Një. Po. E sakt? Po. Oh, më vjen shumë keq. Të falenderoj shumë për telefonatën dhe të uroj një natë të mirë dhe të këndshme, por mos frigjum pa mbaruar On Night. Faleminderit. Mirupafshim dhe gjithë mirat. Mirpresim telefonatën tjetër. Alo. Madame Mama. Mirëmbrëma dhe përshëndetje. Kush më thot alo? A gjithë nga Gjakova. Përshëndetje sërish Gjakova dhe një përshëndetje veçantë të shkon për ty e nderuar teleshikuese. Faleminderit. Cili numër dëshiron e dashur? Albe 4, numri 4. Numri 4, shikojmë ishalla. Tani po të thoja unë për ty ishalla që Ajte. Ja qëllon, do thonë të tjerët pse nuk tha ishalla për mua. Jemi në rregull deri këtu. Më vjen shumë keq. Unë të falenderoj jashtëzakonisht shumë për telefonatën dhe të uroj gjithë të mirat. Mirpresim telefonatën tjetër. Alo? Alo? Iku telefonata, ndoshta pati frikë, ndoshta e ka shtypur pa dashje të kuqen. Nëse gjithsesi mirpresim telefonata të tjera vetëm edhe për një 5 apo sa minuta dhe sa telefonata do mirpresim. Edhe 3 minuta thot kolegu im në chatë. Iku telefonata. Në këtë moment e miq të dashur, jemi duke u shoqëruar me Stina, Ingrid, Gjoni dhe Relax dhe unë shpresoj shumë se edhe ju jeni duke u relaksuar së bashku me ne. Alo, ja. Mirëmbrëma. Alo. Ja. Mirëmbrëma. Kush na telefonon? Suzi nga Albana. Suzi nga Albana, përshëndetje për Suzin dhe gjithë Albanën. Si po kaloni me ne sonte? Dhe një përshëndetje të veçantë. Më falni një sekond, një përshëndetje të veçantë vjen edhe nga kolegun e gjati. Faleminderit, përshëndetje. Okay, numri 3 në sezon. Numri 3. Thoni treti i vërteti, po të shohim nëse do jeti treti i vërteti dhe për ty. E shikon më vjen shumë keq. Gjithsesi të falenderoj ty që telefonove dhe përshëndes gjithë Arbanën. Alo, telefonata tjetër. Alo, mirëmbrëma. Mirëmbrëma dhe përshëndetje. Përshëndetje. Si po kaloni dhe kush më thot mirëmbrëma? Mirë shumë, po kalojmë Liria nga Prizreni. Përshëndetje për ty e dashur dhe për të gjithë Prizrenin. Do më thuash, urdhëro? Numri 9. 9. 9. Numri 9 është të skualifikuar, është të djegur. Numri 10. Do ulësh pak zërin e televizorit që na krijon interferencë? E shikon numrin 10? E shikon këtë X-in këtu, më vjen shumë keq që ta drejtori para syve, por nuk kam ç'të bëj tjetër. Të falenderoj për telefonatën dhe të mirëpres telefonatave të tjera. Alo? Alo, mirëmbrëma. Madje. Përshëndetje. Mirëmbrëma. Urdhëro? Alo. Përshëndetje e dashur. Përshëndetje edhe juve. Shumë faleminderit për përshëndetjen, po duam të dim se nga kush i kemi këto përshëndetje. Alo. Alo, unë të dëgjoj shumë mirë, po ju mua? Është e pamundur. Alo, nuk po ndëgjohet. Alo. E dashur, të dëgjoj shumë mirë, më dëgjon mua? Po tash tash mirë, mirë jemi tash. E, më në fund shqyr. Nga kush e kemi këtë përshëndetje? Shumë faleminderit mirë. Ja të ta servis. Nga Seranda, nga Seranda. Faleminderit, përshëndetje për ju e dashur. Faleminderit për juve.
Si po kaloni me On Night-in? Mirë, mirë, faleminderit. Po ju si po kaloni? Shumë mirë. Atëherë nuk kemi shumë. Urime për emisionin. Shumë, shumë faleminderit. Një falënderim i veçantë vjen nga unë, Dona dhe Nikolaj me Xhati. Pa unë përkohë do doja të dija nga ju se cili numër dëshiron. Numri 1 ndoshta është Lira, po? Më fal, jo. I kemi numrat nga 8-a, 11-a deri tek 19-a. Numri 17. Numri 17. Shikojmë se çfarë përmban numri 17. E shikon? Po. Oh. E shikon edhe këtë dua ta largoj më kështu që mos ta shofësh. Më vjen keq gjithsesi